U sigurua se gjithçka i shkoi mirë dhe të rinte në soli bashkëshorten për të vaksinuar kundër koronavirusit. Jorgo Jani, 81 vjeç, na tregon se mori dozën e parë të Sinovacut kinez para dy ditësh në qendrën shëndetësore të lagjes, ndërsa sot shoqëroi të shoqen për të marrë vaksinën në sheshin Skënderbej. Erdhe bari gruaja sot këtu, edhe s'mund ta linja vetë. Mbi 70 na than këtu, mbi 70 vjeç. Ky ishte mbi 80 e bëri te qendër. Kur e bëre vaksinën? Par dje. A kishe ndonjë problem? Asë një farë problemi s'kishe. Inshallah, zhduket kjo, smundja vash. Çfarë moshe keni ju? Unë jam 79. Injeksionin anti-Covid e ka marrë dhe ky 73 vjeçar. Dy orë pas vaksinimit, thotë se nuk ka asnjë shqetësim. Normal. Normal, shqet të keqë s'ka. Nuk ka asnjë lloj shqetësimi. E një vit kemi bërë burë tortura. Do mështë në pëse mështë jemi lirë, mështë jemi qetë. Se kemi vujtë shumë. Mështë këto mështë atje, mështë këto mështë atje. Të është jemi i qetë farë. Ja, për së për grunë, të një të asë është me diabete, ka të probleme shtesore, dhe të është këto këni informacionën të vetë. Po, e di që mund të marrësh informacionën të qëndra shëndetësore dhe mjekja familjes? Ndakord jemi ju, me qenë se erdhe me burin këtu, thësht mund të marrë informacionin këtu. Jemi edhe ma sigurt. Vaksinën kundër koronavirusit shumë prej të moshuarve e shohin si mënyrën për të thyer barrierat që i ka vendosur pandemia. Me maskë kemi dënjur, brënda kemi dënjë, ja, radhe parë që po dalim nga shpia. Tani që marim vaksinën, bashkë jemi më të mbrojtur. Po, ta bëjmë më shpirtoj, gjërsa thonë be, për të berësht, ta heqi merakun, edhe ne dhe tjerë, dhe fëmijët se kanë merak për prindrit. Vaksina kineze Sinovac, si pas specialistve, krijon antitrupa 10 dit pas injekcionit të parë, por mbrojtja e plot prej saj arrihet me marrjen e dy dozave, të cilat kryhen një muaj larg njëra tjetrës, prandaj mjekët apelojnë për të mos neglizhuar masat që frenojnë përhapjen e infeksionit.